Përshëndetje njerëzmi, sot në një video tjetër. Unë jam Xahi dhe sot njerëz jena rikthy me një video tjetër, dhe me një video tepër interesant. Pse pitham interesant, jam se ku të fundit ju kam pëlqy shumë këto kire, jo kire dhe jam sa vita. Këto video që i këmë bërë me kire dhe më thonë si challenge edhe dhe jam për mi qëllu për mes drite zonit ose qapu dyone. Nejse, që të mi thonë tashë e kena ndru pak sistemin krejt, për halo për janë njëz video kështë lutonë të imrina 30 like në këtë video, nësi keni qaf në i video tjetër me më me bo në i video ma interesant që keni minimi një vlene komente e pështek qëfa video me bo të më thonë qëfa challenge. Ok, nejse, skogol. Se dhjam që që një ka esheni e kena dhe më thonë njën pi filmat ma se i këmë këshyë dhjam ma shumë dhe më thonë fasë në fujës për se qaj kemë plan dhjam më në vish për rriti vidjen se dhe kemë plan mi këshyë cëllat dhe më pja këtuove ma se i kena këshyë shumë fasë në fujës dhuna me bo cilit dhe më cilik her është i cilit aktuar nejse edhe po dhuna me vazhdu me video. Nëse ja qëlluj në djam, shpesej si kam ja qëllu krejtve nese djam, nëse s'ku marrë. Okej, shkujna. Okej, good luck, përshkujna me ne. Okej, dje djam Paul Walker e ka një sanë Skyling e drët e koqën. Në vëllot kajtërin, në sonin. Okej, njo e kem djem, nësoni që shto djem e kam plan nëse keni qef mi a bo vejt rës tam dhe me thonë kërët për sa më të investu të sanë për me bo një video dytë që keni qef mi a bo shto kalte për funi kam drita po me bo kalte e kam plan nëse i një po djem ju kështë luton edhe në hepshtek po so ma shumë hepshtega po se shpejt të kom e do laj projekt. Okej, shkujna. Okej, kena ki qiken, e të qike qike e në pak ma e habet, më duke të ka posë që to 2000, jo 2000 gjem të to, 1995 akura integra. Që të bëllën e ko, për. Mia Toretto, dhe më thohë mutra e vendizilet. Okej, djerja që lëva e dyta është. Shkena të pita e trejt. Okej, kjo e ka posë e... JC, e ka posë që të Volkswagen Jetta. Në altë e pasë vite. Oke, djemi atë që lumë. Pytjen e treta që kena pytjen e kotët. E këja ka posë Mitsubishi S-Clipse. Roman. Mitsubishi S-Clipse. Eclipse, sër. Mes djem. Oke, pytjen e kotë. Djemi atë që lumë. E këte që kem pak djem, më dëket kë e ka posë që të vëglin. Që po këta i ke mikrofonin. Nissan Skyline, Honda Civic. Kë më dëket e ka posë. Më kem i sëgote që kësë e këto shumë pak e këmë po. Nëjse, në përfilon shumë pak e këmë po. Okej, cëllën ka mujke me posë Nissan Skyline. Zvesej se ka posë Nissanin, Honda Civic. Më dëket që të Honda Civic e në altë e pasë, djem që kem. Po shkojnë adin për mësë. Nësë më vanu, s'ka gollë nëse si atë qëllaj. Okej, djem! Okej, atë qëllova. Pytjen e 5 të dita. Okej, vend të zilë, djem e ka post, cilën e ka post. E ka... Supre në disës e ka S-Clipse një, pa e ka Moza RX ose RZ kështot qëtë. Okej, djem inat e atë qëllu. Pytjen e 6 të qëllum të shtotën. Okej, djem kjo e ka posë një Mazda. Nesi Mazda për Honda e ka posë Honda S200, vendizilët ja që lumë. Ta që kena Johnny Train. Train a shëpër, Train Honda S200 2000 nese, okej, pyjtën e shtotë të ditëm. A e shtotë atë lasht, e tejta djem. Okej, e kena me një Mazda. Me Mazda. E ka Mazda RX 700 e koke. Aha. Papa Mazën. Inshalla ja këmë qëllu djep. Se këto ja ka bo dhërot nejse. Më zgabu shumë këto dhërot ja ka bo. Hajde. Ok djem. Vesh kjo është i modifikun. Normal i një kesheni. Nuk o basi ti i pitina. Asho i modifikun. Pyten e 8 e dita. Shkina për pyten e 9. Djem këtë qi këtë cilën e ka po. A, të e këtë qi. Rret, këtë qi këtë qova e ka po. Në e sotë Nissan Silve e ka po. Qëto se ka një. A, vartë e Mozda dhe delirë, jam djemë me Mozën edhe me Nissanin. Kjam të minu me këshu me minu filmin. Zvesej se ka pas Mozden.
Sa po sa mitë kejt pikët. Në santë Silvia, ezë pas mëjt në mozë, dhe të në santë zvesaj. Në sonë se ka po se më përshkejt e në sonë me djanë se akum qëllu. Zalë fillëm. A, ok, djanë ku e ka mozë da, ne isi mi ga dhem. Në në pyti e dita. A, ok, djanë ku e ka posë Volkswagen. Tek nëse këtë ta onë, në kështë ta onë në bimja e pasë. Bimja e pasë. Stora ka posë. Vishë kjo ka posë të tjëring, normal këtë në qefe, ko me dvej dhe ka, kështë me? Ta. Ok, djanë, letë pyti e kina ditë. Vende zele, djanë, cëve ka mujtë me posë vende zele, ka malë, fatë më stongi në hekëm, hej, minime tem, da, ala që të më ka prejkë, pojkë. Së të djemë më ka prejkë, ashtë këto të vjetëve. O, ka ne po më nejës ta shumë filma, ta në djemë, unë nuk pja di bashkë krejtë, unë isha shku të shëvëllë, me zë shku shëvëllë, shëvëllë. Se kjo është ta ishe qëtë me dyru, ta. Ta shpedi për cëllën fillo, se ta ka në u nejës e në fasin e fyrës kote. Sto së vëzete ka po, sa e shkina të shpiziu, shëvëllë, hajmë. Ok, djemë. Në më të pyjtë e kina ditë. E, këtë qika sot në ka posë. Këtë qika ka posë hundën në më duke pa, ha? Në këtë qitë hundën nëse e kësë më zgabë buf, shumë, pasë në fjus kodë, po dhe. Të jam batë e kajnë manë, të ke jam pak batë e. Hajë shkë në të hundë atë jam. Mini me jam është të hundë. A, oke, po e shë. Këtë ju pitë së këna ditë më të pyjtë e kemë. Kate që kja pak nuk kam shtjel, mjetë të retur, mjetë të retur, mjetë fantaki, të dhe ta supa ju. Më duke që kja hëllën do të kja okon, të dhe ta supa sështë, së pedi ola djerë. Djerë, së pedi të hëllën da, të hëllën da, shpëna të hëllën da, shpëra e dhe të hëllën da nëse se që mëjtë më njënë këtë. Okej, ja që lumë. Më vjerë mirë djemë dhe më të pyjtë e ku dit. Okej, kjo e ka putë qërë djemë, shtë më të thësë dhe pashë. Dhe pashë kjo më të bubë që e ka posë që të gjipën. Shto, në kur ka është për e ka. Kjo t'ju pyjtë si këna dit. Okej, djemë. Më vjerë mirë djemë dhe më të pyjtë e pijtina. Kjo është të pasë. Ok, kje të zonë e ka posë, kje e ka posë në fasë në fyllë që është në kje e ka posë, e ka posë, e ka posë këmë dhe këtë, Jensen, faja në Jensen. Qëto po më në jënë? Pysh po e. Ok, janë, të është me mjëllë se katë më të pyti e këna ditë. Dy pyti si këpitë, vëndë zilë, a vëndë zilë e ka posë, të është qenë qërë, po më. Në është edhe këto, dhem se ko shumë epizoda ku ka luve në zilë në të lëfa kjevë. Në është edhe kjo, po. Spirit. Ka është këna të doze qenjë. Kjede, ma e mirë ozë se pidi nga pasinë të pyjtë, oh my god. Kjo e cilën e ka posë, kjo e ka posë një labujt në tëtë, kjo e ka posë labujgjine më që lakë. Qëto për kamo në? Stavë, mjesëm. Më që lagë më. To është të gjithë e komplot, jam? Okej, jam është mjë të i shkullë, vishë një pyjtë e si këmë dikëm, janë shumë keq. Shumë keq, shumë janë 7-5, nejse 6-5 pyjtë e i këmë dikë. O, shpesë e si këmë pjatë i dikë. Okej, jam, e këna posë me një Toyota Supra më zga bufë që anë. Jo, pa? Toyota Supra, ne di se këja ka to është të i papa Toyota Supra, jam? Shkërë të të jetë osuba se spedi se sa është më kanë dola si drogën. Një gore, së kohën, dojë të qenjë. Më dëgë se këtu bonkën për janë shku me fëtë. Se të jetë osuba të këmë se ka pëtërë të që më dëgë se që këtë dojë të qenjë është. Të jetë osuba, nuk përdi. A shkërë në të jetë osuba. Të e me një me janë të jetë osuba, dhem. Okej, dhem. Dhe më pjesën e fëtun Unë e sot pyjtë i pota, një du me pyjtë, cëla pyjtë e kërgjëm.
E të të nëjtë dhe më thotë jam, so pyte i këna dit, i këna dit. Nëjse, 17 pyjtet i vjen me qëto. 17 pyjtet jam i ku më dit. Edhe, më zga buqë në shpojnë, të si të edhe njëm. Të si të edhe njëm, të bizë. Cëla pyjtet e qëka, e cëla ke? O, ke vishtë të këshima një dhe. O, ke pyjtet e të të nëjtë jam, të më thotë e të të nëjtë aljës të bika, po i këna dit 16 pyjtet, me qëto dhe më thotë i jam. Qashtë, dhe s'po ka pështë e frokë, dhe Ok, dhe në qatë dhe me thonë që ka ke video në jakëm që du 16k rap dhe me thonë me shtos për lugëriko me 16k ose level 7 mëj dhe në qatë dhe me thonë që ka ke ke video shpesej se kom ju për qykja video ju shalu po me për hotër fast me fyrë pa në like video edhe jep një mimi për këtë video që këri qa me bëna i që like që i dhe në kushtë e pse ku ju duha ke video njës bëna like mimi në këtë video njës e për dhe peace out